por edhe pse vuante burgimin e përjetshëm në Britaninë e Madhe, Hekura Mbilla arriti të shpëtonte hekurave të drejtësisë ishullore. Ai shfrytëzoi të drejtën ligjore për vuajtjen e dënimit në vendin e origjinës, dhe për këtë arsye, në vitin 2007 u ekstradua nga autoritetet britanike në Shqipëri. Me sa duket, jo pa një qëllim të mirë menduar. Vetëm 7 vite më pas, në vitin 2014, gjykata e shkallës së parë në Shqipëri i njohu vendimin e gjykatës britanike, atë me burgim të përjetshëm. Por çuditërisht në vitin 2016, magjistrati i gjykatës së apelit, Lefter Jahaj, prishi këtë vendim të drejtësisë britanike dhe vendosi dënimin përfundimtar të Billës me 25 vite burgim. Në vendim thuaj se Hekura Mbilla duhet të vuante dënimin nga dita e arrestimit në Shqipëri, 15 nëntor 2007. Pra, sipas këtij vendimi, edhe pse çuditërisht shumë zemërgjerë, ditën e ekzekutimit, viktima duhet të ishte në qeli dhe jo të lëviste i lirë, pasi kishte kryer vetëm gjysmën e dënimit të dhënë nga gjykata e apelit. Por në fakt, për ta ndihmuar të ishte i lirë, Hekura Mbilla si kishte shërbyer një tjetër vendim absurd i drejtisë shqiptare. Ai kishte lënë qeli në shkurt të vitit 2019. Ky lirim ishte bërë i mundur nga gjyqtarja e Krujës, Enkelejda Hoxha, ndërsa duhet të vuante edhe rreth 10 vite dënim. Gjyqtarja Hoxha i kishte njohur të dënuarit disa amnisti, duke i falur 5 vitet e fundit të dënimit, si dhe duke nxjerr nga burgu në shërbim prove. E njëjta gjyqtare që kishte liruar para kohe nga burgu edhe shumë brasës të tjerë dhe krer bandash kriminale, disa prej të cilëve me njohje dhe lidhje të forta me Hekura Mbilla. Magjistrate, që u ndëshkua me masën disiplinore të shkarkimit nga detyra, nga ana e këshillit të lartë gjyqësor, dhe për shkak të lirimit të padrejtë të Billës, dhe që sot ndodhet po vetë pas hekurave të qelis, e arrestuar nga SPAK, në vendin ku në fakt duhet të ishin ende vrasësit që liroi. Lirimi i parakoshëm nga burgu i Hekura Mbillës, sigurisht që duket se nuk i shpëtoi vëmendjes së armiqve të tij, të cilët nisën më njëherë punën për organizimin e eliminimit të tij, që dukej se kishte të bënte me vrasjen që ai kishte kryer në Londër. Dyshimet mbi autorsinë e vrasësve dhe lidhjen me krimin e ndodhur në Londër i pohojnë në policie dhe vëllai i viktimës. Elmi Billa u tha hetuesve se në vitin 2008, vëllai i tij ishte dënuar në shtetin anglez për vrasjen e prel Markut. Në vitin 2019, pasi ka dalë nga burgu, Hekurani është marrë me tregti. Kote fundit ka hapur një pikë për dhënjën e mjeteve me qira. Pas lirimit kemi jetuar në të njëjtën shtëpi. Hekurani nuk ka patur asnjë problem tjetër përveç se me familjen Marku. Dyshimet për vrasjen e vëllait i kam vetëm te kjo familje. Në cilësinë e personit që kishte dieni për rrethanat e ngjarjes, policia mori edhe dëshminë e njërës prej motrave të Hekura Mbillës. Ajo mohoi që vëllai i saj të kishte lidhje me krimin e ndodhur në Londër, ku ai akuzoi si nga gjykata, ashtu edhe nga familja Marku. Në lidhje me familjen Marku, dua të sqaroj se vëllai im nuk e pranonte të kishte kryer krimin. Për këtë arsye nuk kërkonte pajtim. Hekurani nuk ka patur asnjë problem tjetër dhe ecte pa probleme në rrugë. Por motra tjetër e Hekura Mbillës, edhe kjo e pyetur në polici, ndryshe nga motra e parë, pranoi se problemi i vetëm që kishte vëllai i saj ishte me familjen Marku. Madje sipas informacioneve që kishte, kjo familje kishte bërë fest për vrasjen që ata kishin kryer. Gjatë pritjes së ngushëllimeve, persona të ndryshëm më kanë treguar se familja Marku kishte bërë fest, duke thënë se kishin marr hakun e vllajt që i kishte lënë amanet babai i tyre. Në familjen e tyre nuk i ka shkuar asnjë person për t'i çuar fjalë në lidhje me këtë vrasje sipas kanunit. Problemi vetëm që Hekurani ka patur ka qenë me këtë familje dhe dyshimet e vetme në lidhje me vrasjen janë familjarët e prel Markut. Nisur nga këto dëshmi, por edhe inkriminimi e Hekura Mbillës, referuar dosjes së drejtësisë, grupi hetimor shkoi drejt ndalimit të autorëve që ishin të afërm të prel Markut, të ekzekutuar në Londër nga Hekura Mbilla. Në të ditë pas vrasjes së Billës, në 19 qershor 2020, policia e Malit të Zi arrestoi me kërkesë të homologëve të saj shqiptar, Viktor Markun, vëllain e prel Markut të vrarë nga Billa. Edhe ky me një të shkuar kriminale. Pasi në vitin 2013 ishte dënuar nga gjykata e kurorës në Harrow me 6 vite burg për veprën e organizatës kriminale me qëllim grabitje, ndërsa ishte skeduar edhe në shtete të tjera europiane për përfshirje në veprimtari kriminale. Ndërsa një ditë përpara se të arrestonte Viktor Markun, policia kishte ndaluar edhe Sebastian Malin, nipin e tij. Sipas grupit hetimor, Mali
që i mohoi akuzat në gjykat, kishte pasur rolin e vëzhguesit në atentatin e kryer. Ai ishte dalluar gjatë qyrjes së kamerave, teksa ditën e ngjarjes bebiste në zonën e komunës së Parisit, ku u kry atentati. Por ai tha se ndodhej aty fare rastësisht, pasi po bënte pazar. Mbi këta dy persona, rëndoi akuza e vrasjes për shkak të gjakmarrjes dhe armbajtjes pa leje. Më datë 29 qershor, 18 ditë nga krimi, policia arrestoi edhe 26-vjeçaren, Adiola Lakra. Ke fundit, u ndalua si bashkëpunëtore në ekzekutimin e Hekuram Billës. Ereja, që kishte lidhje me viktimën, dyshoi se kishte bashkëpunuar me Sebastian Malin dhe Viktor Markun me qëllim ekzekutimin e të dashurit të saj. Ajo dyshoi se kishte marrë në telefon Hekuram Billën para krimit dhe i kishte lënë takim në zonën e komunës së Parisit, aty ku edhe po prisnin vrasit. Por Adiola Lakra mohoi të kishte dieni për rrethanat e vrasjes. Ndërsa pohoi gjatë marrjes në pyetje, një fakt tejet interesant. Atë që përpara se të ishte e dashura Hekuram Billës, ajo kishte qenë e lidhur prej afro 2 vitesh me Sebastian Mali, nipin e prel Markut, të brar nga Billa në Londër. Me viktimën kam patur një lidhje dashurore dhe asgjë tjetër. Me Sebastian Malin kam patur një lidhje rreth 2 vite më parë, gjatë kohës kur kam qenë komshime të. Lidhja ka zgjatur 2 vite dhe shkëputja mes nesh erdhi pasi marrëdhënia jonë nuk po funksiononte më. Ditën e ngjarjes, me sa mbaj mend, nuk kam komunikuar në telefon me Sebastianon dhe familjarët e tij. Në mbrëmje kohë e cila mund të ishte pas ngjarjes, kam parë Sebastianon me makinën e tij Smart pranë shtëpisë së tij pasi jemi komshinj. Vendet e takimeve mes meje dhe Kuranit nuk kanë qenë gjithmonë në të njëjtin vend, ku ai u vra të natë. Më lind një dyshim që Kuranin ose mua mund të na ketë ndjekur ose vëzhguar dikush deri në vendin e takimit. E pyetur nga grupi hetimor se përse e theu aparatin celular me të cilin komunikoi për herë të fundit me viktimën, Adiola Lakra u shpreh se e kreu këtë veprim në kushtet e tronditjes së fortë. Pasi mora vesh që Kuranin e kishin vrarë, pësova një tronditje të fortë psiqike. Përveç telefonit tim kam thyer edhe disa orë ndihmë shtëpiake. Nuk mbaj mend çfarë numri celulari kam patur. Ditën e ngjarjes, me sa mbaj mend, më ka telefonuar viktima e Hekuram Billa rreth orës 17. Unë isha në teg me një shoqen time, Sara quhej, biemrin nuk ja kujtoj. E lam të takoheshim rreth orës 8 apo 9 të darkës tek qendra Kristal në komunën e Parisit. Pasi atje kishte një punë tjetër. Mjeti me të cilin unë kam qarkulluar është pronëimja dhe gjithmonë e parkoja para shtëpisë time. Ditën e ngjarjes paradite kam qenë në Durrës, aty kam qenë prej 2-3 ditësh. Rreth orës 15 jam kthyer në shtëpi. Kam qëndruar fillimisht aty dhe më pas kam shkuar në tek, siç e shpjegova edhe më lart. Rruga që un kam ndjekur ka qenë nga shtëpia ime tek qendra Kristal për të takuar Hekuranin. Nga burgu 325, ku vuante para burgimin, Adiola Lakra dëshmoi gjatë intervistimit nga grupi hetimor se gjatë rrugës për të takuar të dashurin e saj, nuk ishte para asnjë prej familjarëve të shtetasit Sebastian Omali, të dyshuar për vrasjen e Hekuram Billës. Personi i fundit i ndaluar për ekzekutimin e Hekuram Billës ishte 33 vjeçari, Petrit Jackson Pusi. Pusi, i njohur si shok i ngushtë me Viktor Markun, u arrestua më 30 qershor në qytetin e Shkodrës për një vepër tjetër penale. Ai dyshohej se ka qenë personi që drejtoi makinën me të cilën u krye atentati ndaj Billës. Pusi nuk e mohoi që kishte njohje me Viktor Markun, ekzekutorin e dyshuar të Hekuram Billës, por mohoi të ishte i përfshirë në krim, duke thënë se natën e ngjarjes kishte qenë në shtëpinë e tij në Shkodër. Si alibi, ai përdori faktin që ishte në arrest shtëpie për një ngjarje të kryer vetëm disa kohë përpara se të ekzekutoi Hekuram Billa. Ai nuk u mor në akuz, pasi një profil ADN-je, i përftuar nga mbetjet biologjike të gjetura në makinën e krimit, nuk rezultoi i përputhshëm me kodin e tij gjenetik. Viktor Markun e kam kushërit të largët të dajave të nënës ime. Ai banon një distancë rreth 500 metra nga banesa ime. Kemi vite që njemi dhe komunikojmë me njëri tjetrin, por nuk është se kemi ndonjë miqësi. Sebastian Malin e njoh si fytyrë pasi është nipi i Viktorit, por nuk kam muhabet me të. Natën e vrasjes së Hekuram Billës kam qenë në shtëpinë time për shkak se kisha një masë sigurie, arrest shtëpie nga gjykata. Daj dhe nip, Viktor Marku dhe Sebastian Mali u liruan më 27 shtator 2021 nga qelit dhe pëmbahen në arrest shtëpie. Ku edhe pse policia i arrestoj me buj, edhe pamjet filmike e tregonin lëvizjet e tyre në zonën dhe orarin e krimit, prokuroria kërkoi pushimin e çështjes në ngarkim të tyre, me arsyetimin se pamjet e kamerave të sigurisë ishin të dobta dhe për këtë arsye nuk shërbenin si provë. Ndërkohë që gjykata e ka kthyer sërish çështjen në prokurori, duke arsyetuar se hetimet janë të paplota dhe provat nuk janë analizuar në harmoni me njëra tjetrën. Po kështu, Adiola Lakra,
e cila dyshoi se nxori në prit të dashurin e saj Hekuran Billa, u lirua nga qelia më herët, më 11 tjershor 2021, duke u lënë nga gjykata në arrest shtëpie me detyrim paraqitje. Por afro një vit nga atentati, në qelin nuk ka mbetur asnjë nga të dyshuarit. Me krimin, që me gjas mund të hap një tjetër prelud gjakmarje mes dy familjeve nga veriu i Shqipërisë, ku pyetjet që ngrihen janë të shumta. Përse dështoi policia ti mbyllte në burg të dyshuarit, kur deklaruan se kishin prova për autorsinë e tyre në krim? Si është e mundur që kamerat nuk u dërguan jashtë vendit për ekspertizë, çka mund të sillte një tjetër rezultat për sa i përket hetimit të çështjes? Kush e vrau Hekuran Billën dhe cilët ishin njerëzit e interesuar për ta eliminuar atë? Këto pyetje dhe shumë të tjera janë ato të cilat duhet të rëndojnë edhe sot mbi drejtësinë, që duhet i jap një përgjigje vrasjes që tronditi Tiranën, që me shumë mundësi po shkon drejt arkivimit të shpejtë si një dosje pa autor. Jemi rikthyer, Bajrami dua ta nisim së bashku. Viktor Marku, i dyshuari kryesor, nipi i tij Sebastian Mali dhe Adiola Lakra janë tashmë të lirë. Me shumë gjas akuzat ndaj tyre do të pushohen tërësisht. Përse po dështon sërish prokuroria për të provuar këtë akuzën e vrasjes e Hekuran Billës, përsa kohë që ka pamje filmike, ka dëshmi, ka shumë prova që mund ta çojë në zbardhje dhe në ndëshkimin e autorëve të dyshuar? Qëtëna mbase kemi të bëjmë një padëshirë për të zbardhur të krim, por nga nga tjetër mbase dhe me një nxitim të policisë edhe me gjithë provat e mbledhura dhe duhet kujtojmë që u arrestuan me shumë bujë dhe në fakt në një kohë shumë shkurtër pas ngjarjes, arrestimi i Viktor Markut dhe Sebastian Malit, edhe vetëm pak ditë më pas edhe vajza Adiola Lakra e cila u dyshua dhe të paktën ata mbetën në arrest në burg, ne kemi ndjekur masat e sigurisë të treve në fakt. Qëndrimi i tyre ka qenë mohues në të treja rastet. Gjithsesi tani jemi në kohën kur ata janë liruar, masa e sigurisë është zbutur, prokuroria ka kërkuar pushimin akuzës, ndonëse është rikthyer dosja për plotësim të hetimeve. Besoj se mbasi është ose pa dëshirë e prokurorisë, ose mbasi edhe një përfshirje e strukturave të caktuara që kanë ndihmuar në kryerjen e këtij krimi, kur flas gjithmonë segmente shtetërore. Kjo referuar dhe faktit të punojësve të policisë apo agjentëve të shishit, të cilët e kanë vëzhguar dhe kanë që ka rezultuar që kanë loguar në sistemin Teams për emrin e Hekuran Billës, pse prapësisht një gjithë oficer policie që kanë pasur nën vëzhgim Hekuran Billën, amos ndoshta ndonjë prej tyre është personi që e ka tradhtuar, që ka bashkëpunuar me autorët e ekzekutimit. Gjitha këtyre pikpyetjeve prokuroria duhet të kishte dhënë përgjigje të provuar tretë për këtë, por duhet të kaloj pak te Karamuço pat në ndërprer. Kolegu Bajrami tha me të drejtë që policia nxitoi në arrestimin e personave të dyshuar. A ndodh shpesh ju si profesor dhe si njëri që e njini kriminalistikën që kur policia nxiton t'i vërë një emër, një ngjarje caktuar, të dëmtoj provat apo të dështoj me sukses nëse mund t'a themi në këtë formë? Këtu vjet në dyshim, vjen në dyshim disa element, po mbi të gjitha profesionalizmi. Në të gjithë botën në momentin që ti fillon arrestimet mbas një ngjarje, aty i vjet dafina, i vjet kurora, e suksesit, e lavdisë së këtyre institucioneve, lizbatuese dhe thuhet ok, gjithçka mori fund. Dhe pastaj gjykimi është thjesht një formalitet, që do të thotë ti ke kopësitur të dosje, po flasim me termat. Pra, ke prova të pakundërshtueshme për këta njerëz. Ne nuk mund të vazhdojmë akoma me shkollën e sovjetëve që e merr një herë dhe pastaj ndërton provën gjatë rrugës. Kjo histori ka marrë fund. Janë bërë kurse, janë bërë shkollime, pa fund të gjithë këtyre që ne i shikojmë sot ekspertë. Është aftësi, është korrupsion. Ja, do ta shpjegoj. Janë bërë kurse, janë harxhuar jo miliona, po mund të them miliarda për profesionalizmin e këtyre njerëzve dhe ajo që kemi diskutuar së bashku edhe me ekspertë ndërkombëtar ka qenë bollmë me këtë lloj eksperiencë. Eksperjenca po se bëre dosin kaq, mos vepron terren. Mos ka pas njëri. Se prish provat e tjera, që mund të jenë vërtet indirekte, por që forcojnë akoma dhe më shumë këto që ke ti në dosje. Nëse ti nisesh me provat dyshimta, nisesh me disa para në xhep, nisesh me influenca, nisesh me SMS, e nisesh për të prishur me veprimet të tua,
një sken krimi, një informacion, e një prov, e një informator, pse jo? Të gjitha këto ty të çojnë që ta kesh si parakusht këtë për të prishur gjithë shkan për shkan. Është një nxitim, profesor, më falë Klodiana, pa dalë nga tema, kemi pasur vetëm një ngjarje, një vrasje në Tiranë, vetëm pak ditë më parë, dhe policia ende nuk e ka të arrestuar, në cili ishte sërish një punojës policie, dhe nxitoi, brënda 24 orë, është arreston të shokun e viktimës, vetëm për të pasur një të arrestuar për ngjarjen. Duat të kthejmë pak tek ngjarja. Autorët e dyshuar, Viktor Marku, Sebastian Mali, janë të filmuar afër vendit të ngjarjes, të paktën Sebastian Mali, nipi i Prel Markut, i cili është vrarë në Angli nga Hekurambilla, sipas vendimit gjyqësor. Përse mendoni Bajrami që prokuroria, sikurse ka ndodhur në rastet më pashme, t'i dërgoj pamjet jashtë vendit për ekspertizë? Unë jo më kot përmenda një mungesë vullneti, jo më kot përmenda një mungesë vullneti Klodiana. Pasi të paktën ashtu siç u ngrit edhe nga ana e prokurorisë në seancat gjyqësore për caktimin e masës sigurisë, realisht kishte një dyshim të arsyeshëm të bazuar në prova. Ata ishin fiksuar në pamjet filmike pranë vendit ngjarjes. Adiola Lakra kishte, ose të paktën marrëdhënia që Adiola Lakra kishte pasur fillimisht me Sebastian Malin dhe më pas me Hekurambillën, që u dyshua edhe të paktën dyshimi paraprak dhe fillestar që ishte ai që mund të ishte përdorur si karrem, por unë vjoj të këmgull që mbas është një lloj mungese vullneti për të shkuar deri në fund kësaj ngjarje, pasi nuk kemi parë veprime të kësaj natyre që kanë ndodhur në raste të tjera, siç e përmendën në fakt që të dërgohen për akt ekspertim më të specializuar në laborator të tjerë, qoftë për qartësimin e pamjeve apo edhe gjithçka tjetër në lidhje me këtë ngjarje. Mungesë vullneti, pa aftësi korrupsion. Ja, shikoni një element që e përmendi kolegu, është shumë interesant. Një që ilustron gjithçka në gjithë të ngjarje, mos i vëmë pastaj edhe të analizojmë rast pas rasti gjëra të tjera që kanë ndodhur, që për mua janë gafa profesionale. Por në lidhje me këtë vajzë, pa ditur fare kush është statusi i saj etj etj. Në momentin që ti kërkon ta arrestosh miqbaz për dy mesazhe, po a e diti përmbajtjen e tyre, apo thjesht kanë qenë mesazhe dhe ti e ke parë thjesht nga trafiku i qelizës, që janë mesazhe, dhe këtë kam komunikuar me 1, 2, 3 persona. Deri këtu nuk kemi provë. Mund të kemi një dyshim, po as i arsyeshëm nuk është. Ti mund ta mbash të në survejim dhe nxjerr si qershia në tort momentin e fundit. Mbasi ke parë dhe si e teksa, mbasi ka ndodhur ngjarja. Është turavrati, është turavrati për pasur të arrestuar. E ke pasur në përgjim dhe ke parë se si është sjell kjo mbas ngjarjes, ku ka vajtë, me kë ka kontaktuar, se mund të jetë premtuar një shpërblim, a e mori të shpërblim apo jo. Si e arreston ti? E djeg dhe këtë? Ti mund ta kishe një provë goxha të besueshme, direkte, jo as indirekte jo. As të nuk e bën dot. Atëherë lind dyshimi, ti po e prish se je i paaft, apo po e prish se e paguar për ta bërë këtë. Dhe këtu janë dyshimet të mëdha, ne e hakun disa prej këtyre njerëzve, po ja u lajm aty kja i vetingu. Po janë sa të tjerë që kanë kaluar vetingun. Dhe këta janë një pikë pyetje shumë e madhe, dhe nëse s'flasim ne, nëse s'flet një sistem i tërë, ku shkojnë, ku shkthehen, kush pa përgjegjësi, më fal. Ka një shpenzim për gjitha këto hetime që kryen. Momentin që gjykata thotë kthehet për hetim, kush mban përgjegjësi se ne jemi taksa pagues? Jo, ka shpenzim që ne do u paguajmë burgun që do tretë. Të tretë persona kanë qëndruar në burg. Për gjithë shpenzimin. Dhe mbase me pat drejt arrestimin etj. Dhe për shpenzimet e hetimit. Qytetarët shqiptar. I cili duhet fillojë nga e para dhe do të merremi tani me ku kanë vajtur, ku kanë ikur, se gjithë janë arrati, mund të jenë, se nuk e di. Të mban siguri arrest në shtëpi, por në rast se do pushohet hetimi ndaj tyre. Atëherë kërkuar si pedagog që kjo arresti në shtëpi, do u paguajmë edhe ditët e shndrimit në qeli. E diçka kërkuar unë që në kodin penal, i cili është draft dhe po bëhet gati për miratim kuvendin e Shqipërisë, unë i kam thënë lutem këtë kodin, këtë më falë, masën e sigurisë arrest në shtëpi, i qeni, suprimohen. Bajrami, Viktor Marku, Sebastian Mali, dyshuar për ngjarje, ndodhe në arrest shtëpie, Adiola Lakra, si kurse ju e thatë, është në masën e detyrimit për paraqitje, është e lirë tashmë. Gjykata pak ditë më parë ka rikthyer çështjen për rihetim, duke pretenduar dhe duke arsyetuar se prokuroria nuk i ka bërë të plota dhe gjithanshme hetimet, ka lënë disa detyra konkrete. A mendoni që nëse prokuroria do t'i përmbush këto detyra të lëna nga gjykata, mund të kemi një rezultat të ndryshëm të hetimit? Do na duhet presim, Klodiana, se çfarë do të dhe se si do të jetë vullneti i prokurorisë kësaj herë, me gjithë zbatimin e detyrave nga ana e gjykatës, mbase do të kemi edhe ndonjë akt ekspertim tjetër, qoftë pamje filmike apo, por gjithsesi në këtë moment besoj se
mundësia për të mbritur, në, jemi kaq kohë, më shumë se një vit pas ngjarjes, mundësia për të zbardhur vjen gjithmonë, sa më shumë kalon koha, vjen në ulje se sa mundësi e lartë për të zbardhur, për të shkuar deri në fund. Fakti që bëhet fjalë për një dyshim për vrasje për motive gjakmarje, nëse kjo ngjarje nuk zbardhet, a dyshoni ju që mund të ketë, mund të hap një sak tjetër hakmarrje dhe gjakmarrje mes familjeve? Patjetër, dhe ajo është një nga mundësitë Klodiana, hapja e saj, mos sqarimi të paktën dhe mos zbardhja të vërtetës, do të lëjë dyshime në të dyja palët. Kështu që patjetër që kjo mund pasohet me ngjarje edhe më të rënda se kjo pas, nëse drejtësia nuk do të funksionojë si duhet dhe të vendos pikat mbi i dhe të përgjegjësit të provojë përgjegjësinë e tyre dhe të vendosë para ligjit. A dyshoni ju, Karamuço, që kjo ngjarje nëse nuk zbardhet mund të vijojë sërish? Është e njëjta pyetje që ne vazhdojmë akoma, kemi 30 vjet me një dualizëm. Kur s'funksionon shteti ligjor, ju e vutëre kontekstin. Kanuni, këta do kalojnë në vetë gjyqësi, për sa kohë këta nuk besojnë në sistem, në të gjithë këto gjëra që kanë drejtie të mëdha midis korrupsionit dhe paftësisë, atëherë do të zgjidhen në një mënyrë tjetër. Dhe kjo ka 30 vjet që ndodh në Shqipëri. Dhe nuk është, pasi ky është rasti i radhës që po ndodh kështu. Dhe ne e kemi parë këtë edhe si një lloj mentaliteti tashmë të sëndërtuar shumë fort në grupet kriminale. Ata kanë informacione, madje do t'ju them një rast tjetër që un kam hapur sy të ditë, që disa organizata kriminale, sidomos në veri të vendit, kanë salla operative. Është e frikshme për ta thënë, po salla operative, pra mbikëqyrin më mirë se vetë organet lidhë zbatuese se çfarë ndodh në një terren të caktuar. Më kuptoni? Dhe këta mbledhin informacion më shpejt edhe për hetimin se kush e kreu vrasjen, se sa vetë organet tona lidhë zbatuese. Dhe kjo është një sfidë shumë e madhe që po i bëhet shtetit shqiptar. Dorët pikërisht tek pika më e forte të gjithë emisionit që ka të bëjë me implikimin e strukturave apo dyshimet për implikim strukturave të policisë në këtë ngjarje. Po do shkojmë publicitet dhe rikthehemi me një pjesë të dokumentarit mjaft interesante që flet për implikimin e pronësve të policisë në këtë ngjarje të rëndë.